Në Prishtinë kanë arritur zëvendës ndihmën sekretari i SBA-s Matthew Palmer dhe emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak. Të dy kanë takuar liderët institucional dhe partijak në Kosovë, me të cilët është biseduar për dialogun me Serbinë, ku është kërkuar njohja reciproke, por edhe respektimi i integritetit territorial dhe rregulli i brendshëm kushtetues dhe shtetëror. Nga zyra e Bashkimit Evropian jam mësuar asaj të presidencës, zëvendës ndihmës sekretari SBA-s Matthew Palmer e emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, të shoqëruar nga përfaqësuesit e tyre në Kosovë, u pritën në takim të mbyllur nga presidentja Vjosa Osmani. Përmes një komunikate nga presidenca thanë se Osmani theksoi pritjet që dialogu mes Kosovës e Serbisë të përfundoi me njohje reciproke, duke theksuar se mbetet thelbësore që në këtë proces të respektohen plotësisht integriteti territorial, rregullimi i brendshëm kushtetues dhe shtetëror, si dhe funksionaliteti i vendit. Pas takimit gati 2 orësh me Osmanin, Palmer e Lajçak zhvilluan takim edhe me kryeministrin Albin Kurti. Edhe takimi me Kurtin ishte i mbyllur si ai me presidentin Osmani, vetë se përmes një komunikate nga zyra e kryeministrit, njoftuan se Kurti u tha emisarve që bashkëpunimi dhe koordinimi mes Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës në procesin e ri të dialogut është i mirëseardhur sepse është i domosdoshëm dhe se dialogu duhet të jetë i drejtë, parimor dhe në shërbim të popujve dhe paqes. Para takimeve me krerët e institucioneve kosovare, i dërguari i SBA-s për Ballkanin priti në ambasadën amerikane liderët opozitar. Enver Hoxha i Lumir Abdigjiku u pritën në takime të ndara nga Palmer e ambasadori Kosnet, ku në komunikatat e dërguara për media theksuan se me Palmerin folën për nevojën e përfshirjes së SBA-s në dialogun me Serbinë. Palmer ka takuar edhe të parin e listës serbe në Kosovë, Goran Rakić. Veç politikanve, emisari SBA-s për Ballkanin bashkë me ambasadorin Kosnet vizituan edhe Odën ekonomike amerikane në Kosovë. Sipas njoftimit, Palmer tha se marrveshja Kosovë-Serbi është thelbësore për tërheqjen e më shumë investimeve amerikane. Palmer e Lajçak në mbrëmje u takuan edhe me kryediplomatën kosovare Donika Gërvalla. Të martën pritet që dy emisarët t'u drejtojnë mediave për takimet e zhvilluara në Kosovë.